Jam këtu para shkollës Hieronim Derada. Në këtë shkollë janë 6 qendra votime. Sipas kodit zgjedhor, është përcaktuar qartë që të gjitha shtabet elektorale dhe zyrat elektorale të subjekteve politike duhet të jenë minimumi 300 metra nga qendrat e votimit. Por shifeni se çfarë ndodh me zyrat elektorale, shtabet elektorale të Ogerta Manastirliut. Ajo atje është shtabi elektoral i Ogerta Manastirliut. Është vetëm 30-40 metra larg 6 qendrave të votimit. Qëllimshëm në mënyrë që të kontrollojnë votuesit, të ushtrojnë atyre presion para dhe gjatë ditës së votimeve. Le të shkojmë të shohim shtabin elektoral të Ogerta Manastirliut. Kjo zyra që shihni këtu me qepenat mbyllur është shtabi elektoral i Ogerta Manastirliut. Është e qartë pra, kjo është zyra elektorale, është shtabi i Ogerta Manastirliut. Kjo është shkolla Hieronim Derada, ku siç e përmenda dhe më lart janë 6 qendra votimi. Kështu duket ky shtab kur qepenat janë të hapur. Qëllimshëm i mbaj mbyllur për t'i hedhur hi syve. Unë kam një thirrje për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të mos bëhet pal me Partinë Socialiste, por të dëshmoj të verifikoj çdo shkelje flagrante të ligjit. Dhe kjo zyra elektorale nuk është zyra vetme që Ogerta Manastirliu ka hapur në kundërshtim flagrant me ligjin dhe me kodin zgjedhor. Tani të shkojmë të kopshi numër 3, ku përsëri, pavarësisht se është vetëm 10 metra larg qendrave të votimit, të cilat ndodhen në kopshin numër 3, është hapur një shtab elektoral i Ogerta Manastirliut. Le të shkojmë pra te kopshi numër 3. Jam këtu para kopshtit numër 3 në rrugën Petro Marko, në njësinë administrative numër 9. Është përcaktuar që në datën 25 në këtë kopësht të jenë, në këtë institucion të jenë 3 qendra votime, me afërsisht 2000 votues. Kodi elektoral dhe udhëzimi numër 6 i datës 23 mars 1921 përcaktojnë që shtabet elektorale, zyrat elektorale të forcave politike nuk duhet të jenë më afër se 300 metra. Le të ecim të shohim se ku është shtabi elektoral i Ogerta Manastirliut. Pra këtu është kopshti. Ja ku është shtabi elektoral i Ogerta Manastirliut, i hapur në shkelje flagrante të legjislacionit aktual dhe të kodit zgjedhor. Sa po denoncova edhe shtabin elektoral të Ogertës para shkollës Derada. Kam bërë personalisht dy kallëzime, dy denoncime pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Këto janë dy denoncimet për këtë shtab elektoral, por edhe shtabin elektoral të Ogerta Manastirliut për para shkollës Derada. Ende asnjë hap, asnjë masë e marrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndaj unë jam sot për të bërë thirrje KQZ-s që të mos bëhet pal me Partinë Socialiste në shkeljen flagrante që po i bëhet ligjit me synimin e vetëm kontrollin e votuesve ditën e zgjedhjeve, para ditës së zgjedhjeve, por sidomos ditën e zgjedhjeve. Ju e shihni logon, është ndaluar me ligjë dhe pas qepenave është shtabi elektoral i Ogerta Manastirliut. Deri sa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të reagoj, ne do të kemi nga një denoncim çdo ditë. Edhe SPAK ka rolin e ti në stopimin e tentativave të përsëritura për presionin ndaj votuesve për shitbleriën e votës.